Me thënë të drejtën, Valbona i është afru më shumë Laertit, sepse Laertit Jo, jo. Po. Si kush tha? Po. Që ma nuk e sa mund ti? Mos me gabim, E ka ruaj, ja ta e ka ruaj, ja ta Valbona ishte në krevat, ja jetë shumë Qëllimi ka qenë i tillë. Por unë i thash, O Danja, o Danja. Jo, është e vërtetë. Ka qenë Është e vërtetë. Laerti që kur ka hyrë ti. Një sekondë. Mos dëgjoj, Po, më një nga me sekondë, Gjevani, ka qenë pra, sesi nga Laerti. Të lutem. Ajo ka dashur të qëndrojë në lojë. ka Po më dëgjoj pse jam brenda, e di historinë. Po edhe unë jam brenda me motë, si se di ka mund. Po ajo ka dashur të luaj. Prit pra, një pas Valbona, sekondë. sepse Valbona Kur ndodhi ka dashur atëherë që forcën e unë Laertit. po i merja të dashurin. po, ajo fap futi kartën që unë e kam qef, po ja kam thënë me kohë, sepse s'dite ta thoshte ndryshe pa që po dinte keq. Ndërkohë që një natë përpara kishte thënë po më merr fryma nuk i shoh dorën se nga asgjë këtu, po bëj drogë, mashtruese komplet. Unë i kam janë qepur të dy dhe unë dua t'i heq qafe. Bravo, që ti shpëton të asaj që ka Atëherë, qëndro këtu. Shprehu pëlqim për Laertin që ti ishte koherente me çka kishte rënë qafë kësaj gocës. Po botane, hipokrite. Bona ka për këtë. Ai të njëjtën gjë bëri sot. Që tha, ju mos flisni, po, prit ta logjikoj. Ju mos flisni ta për historinë time. Valbona ka luajtur shumë keq Që duhet juve, a e dua se dua unë, tha unë do të tregoj gjërat jashtë. Dhe kur e pyeti Aldo i tha, me që ju po më sulmoni andej këtej që unë po mbaj Bonën dhe Bona mua, unë e nxora Bonën në nominim dhe veten time në nominim. Po, këtë justifikim Që do ka, thotë, po. kur t'intereson ty ta heqësh qafe Bonën, që Patjetër. duke e ditë karakterin e Bonës se si është Bona, ti e di që Bona do zihet me ty dhe Po, kur jam dilni shumë jashtë, dakord. unë ta thash pa ndodh kjo gjëja, Po, u ulem në livin dhe thash, jam shumë ky do dakord. gjej se be për të zënë me Bonën, dakord. që mos flitet më me Mos Bonën flasim as më, jam. jashtë.